Mirë për të folur më shumë për këtë çështje do të lidhem tani me gazetarin tonë në Prishtinë, Kosovë Gjoci. Kosovë, mirëmëngjes. Po flitet shumë për këtë kornizën e re negociuese. Ka ndonjë informacion nga zyrtar, nga politikan, nëse ky propozim u ka mbritur atyre? Ajo çfarë duhet themi fillimisht, Esmeralda, është mu kjo që edhe atë ditë kur zoti Llajçak qëndroi papritur në Prishtinë, por edhe tash mund të them para pak minutash takova disa nga këshilltarët e zëvendëskryeministit Bislimi. Ajo çfarë kemi nga institucionet konkretisht sa i përket këtij kësaj kornize të re se ata mohojnë ta kenë pranuar si dokument, prandaj edhe nuk duan as të flasin rreth asaj biles. Edhe publikimin e saj nga mediat në këtë rast nga Albanian Post, po edhe ato çfarë tha Vučić pas takimit që kishte me Llajçak dhe dy këshilltarët, e zotit Macron dhe zotit Scholz, i konsiderojnë si diçka për të krijuar edhe më shumë, po them, mjegull në procesin e dialogut. Pra, zyrtarisht qeveria e Kosovës nuk pranon dhe mohon faktin që kanë pranuar një kornizë të re për dialog, siç është kjo që është publikuar nga Albanian Post, ku flitet për disa... Nuk e kanë pranuar, apo nuk e kanë parë? Nuk mungojnë as shkupi, as karota. Nuk ta thonë që nuk e kanë pranuar fare, si dokument. Nuk e kanë, domethënë, nuk është se zoti Llajçak, apo qoftë gjatë vizitës fundit, qoftë në vizitën me dy këshilltarët e dy presidentëve europian, kanë sjellë diçka të re sa i përket kornizës së dialogut. Sipas tyre, dialogu dhe qëndrimi i qeverisë së Kosovës, këtë rast i zotit Kurti, është ajo që faraj ka paraqitur edhe më herët për ato 6 pikat mbi të cilat do duhej të vazhdoj dialogu me Serbinë, që normalisht baza apo qendra e asaj është njëjë arziproke mes dy vendeve. Dhe marë parasysh ajo që farë parashe, kjo kornizë, atëre deri diku mund para, po them, themi edhe nëse e ka pranuar qeveria e Kosovës dhe nuk do të flasë rreth asaj, e të paktën nuk besoj se do të pranoj si opcion marë parasysh edhe ato që farë kërkuan brenda asaj. Të paktën nëse e kemë parasysh qëndrimin e zotit Kurti për çështje që mund të përfliten atë qoftë njëja reciproke, po edhe marrëveshjet e arritura më herët, e që në mesin e tyre është edhe asociacioni për komunat me shumicë serbe. Po, gjithsesi, një propozim i tillë tashmë është hedhur për konsum publik. Çfarë mendojnë në Kosovë? Nëse një gjë e tillë është fakt, pra është propozuar, është një propozim që ja vlen të diskutohet, është i mirë, është në dëm apo jo të Kosovës? Realisht kjo ekziston nëse mund të krahasojmë pak shumë edhe me ato që ka ndalë edhe më herët si një lloj non-paper për zgjidhjen e ndonjë problemi caktuar, në këtë rast lidhen me zgjidhjen e problemit të Kosovës dhe Serbisë. Megjithatë, për atë sa kemi po flas deri diku të komentimit që kanë bërë edhe njësit e zhvillimeve në Kosovë dhe analistët, në përgjithësi nuk shihet si një model i mirë, deri diku e shohin ndoshta si një bazë mirë për të ecë përpara si proces, po jo edhe si një model të mirë të zgjidhjes së problemit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, mu për shkak se ajo që fa realisht kosovarët në përgjithësi presin, këtë rast ju vetëm qeveria, po edhe opozita, përfundimi i dialogu në tërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet jetë njëja reciproke. Dhe në këtë dokument, cilin më herët edhe cituat, nuk parashiet një gjithë tjilë, ose parashiet pas një periudhë dhe kogjatë gjatë. Po ashtu, kjo është pasi një lloj modeli që paka shumë mund të kenë edhe shtetet tjera, si që është Palestina e të tjera që në parim, Serbia do të njënjë realitet të rinë Kosovë, po në këtë rast i bie që mësta njënjë shtetë. Dhe gjithë këto, do më thonë, elementet vogla cilat janë sigurisht analizuar dhe nga njerës profesionist që e njojnë këtë fush, nuk e shojnë dështa si zjedhë me të mirë, me gjithat e shojnë dështa ka pasë edhe deklarimet prej atyre që diri duke kam pasë një opcion të mirë për të levizur më shpejt drejt një zgjidhje e përfundimtare në ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Me gjithat kjo mbetet të shijet, pra po them gjasat që kjo të pranohet let nga zoti Kurti janë goxhat vogla, edhe nëse kjo do të bëhej zyrtare, kushtimisht po them, marë parasysh qëndrimit që a i ka kryesisht për, pra po them, për atë qendrën që a i e quen qendrën e marveshës me Serbinë që është njohja reciproke, por edhe kundërshtimin e ti kategorik që asociacion me shumicë serbe, një asociacion më në etnik, nuk mund ndodhë në Kosovë, pa vërsi faktit që ajo marveshje e ekziston dhe është arritur në dërmjet dy vendeve
në 2013, megjithatë ai nuk pajtohet që kjo gjë të ndodh për faktin se mendon se kjo do ta defunksionalizoj shtetin e Kosovës. Biles do të shkojmë drejt asaj. Vazhdon ti qëndroi kësaj zoti Kurti? Situatën me Republika Srpska. Vazhdon ti qëndroin kësaj teze zoti Kurti? Absolutisht po, domethënë absolutisht po, edhe herën e fundit pra javën e kaluar kur ishte zoti Llajçak, ne kemi provuar realisht flasim përmes zëdhënësit e tij edhe për këtë çështje. Pra zoti Kurti realisht gjithmonë nuk ndihet mirë edhe nga vet gazetarët kur ne në një farë forme e mbajmë gjallë, do të thoja këtë temën e asociacionit me pyetjet vazhdueshme. Do të thënë nga që duhet ta pranoj Kurti, prandaj dhe sepse sipas tij nuk ndihet mirë me çfarë ka thënë. Ose mund të jetë edhe kjo, nuk mund të mohohet edhe kjo, megjithatë arsyetimi i tij gjithmonë ka qenë se nuk është e nevojshme të pyetet për diçka që jo tashmë e dini qendrimin tim dhe qendrimi është asociacioni nuk do të ndodhë. Edhe pse nëse kemi parasysh dokumentin e ri të prakonizën e re të dialogut, në të vërtetë aty nuk është se përmendet shumë për asociacionin, përveç që thuhet se gjitha marrëveshjet e arritura duhet të zbatohen, megjithatë duke pas parasysh po them qendrime diametralisht të kundërta që i kanë sa i përket asaj çështje, këtë rast Serbia dhe Kosova, është përfolur edhe fakti që zgjedhja e çështjes së asociacionit mund të lihet deri në fund, pra tek ai fundi aty 10 vjeçë kur të dy vendet do të jenë para antarësimit në Bashkimin Evropian dhe në atëre të gjinit zgjidhje edhe për këtë çështje që deri diku është ndoshta më problematika momentalisht. Faleminderit Kosovë.